Të kuptoj. Ndërkohë, si do të vijoj më tej protesta, kam fjalën këtu për organizimin. Unë e kuptoj që ju jeni një ndër zërat që e keni thirrur këtë protestë si shumë të tjera, por tani kanë kaluar mjaftueshëm kanë kaluar mjaftueshëm ditë dhe kanë filluar analizat për organizatorët e protestës. Kanë nga ata që mendojnë që ju do të krijoni një lëvizje politike dhe mbas këtyre kërkesave do të kërkoni rrëzimin e qeverisë, siç është parë që të artikulohet edhe në ditët e mëparshme. Si qëndron e vërteta? A ka gjasa që kjo protestë kthehet në një lëvizje politike? Pse jo një opsion që njerëzve mund t'i ofrohet për zgjidhje nesër? Nga ndonjë tjetër dhe mundet nga Adriatic Lapa, jo. Përgjigja e shkurt të thjesht jo. Unë do jem shumë kohë ende në shesh si qytetar, si aktivist, si qytetar i angazhuar, dhe lufta ime është në aspektin qytetar, ndërsa në aspektin politike kam një luft dhe ju e dini, kam qenë një nga njerëzit kam bledh 50.000 firma për ndryshuar sistemin elektoral për të hap garë, sepse unë besoj që vetëm duke u hapur gara, mund të krijohet frymë dhe mund të ketë cilësi në politikë. Kini parasysh që me këtë sistem elektoral që është tani, është njësoj si një të marrësh Michael Phelps, rekordmenin absolut në notë që ka fituar në katër olimpiada, medalje të arta, dhe ti thuash bëj një garë noti në një pishin pa ujë. Nuk mund të jesh talent sa duash, mund të jesh i mirë sa duash në një pishin që nuk ka ujë, nuk garon dot një notar. Kështu që sfida këtu është të krijohet një sistem elektoral tjetër nëse ndodh më vonë, ndërsa për këtë protestë unë jo njërë, dojnë tjetër edhe ndoshta, nuk marë përsi për të flasë për gjithë sheshi. Të kuptoj, kush po, do me thënë, ka tentativa për ta përçarë protestën, për t'i përçarë qytetarët, kemi parë përfajsues të partive politike, qoftë një pjesë të partisë demokratike që mbështesin Berishën të Foltores, edhe përfajsues të Lëvizjes Socialiste për Integrim, si mendoni ju, e dëmtojnë protestën këto prezenca, apo ja? Më thoni ju një formulë, se si mund të bëhet një protest me bilet, edhe unë do ta bëj që nesër, edhe do e ngrësi shqetësim. Protesta qytetare sheshish për të gjithë, mund të jenë të majtë të djatë me parti pa parti, përsa ko vinë si qytetar, kanë drejtë në tyre, janë qytetar të Republikës. Unë as kam vënë, as do vë bileta në jetën time. As kam bajtë, as do mbaj njërës në përgojnë jetën time. As kam vënë, as do vë Shkopinë në rrota ndajt kujdo që proteston në këtë vënd, pavarësisht bindjeve, pëlqej apo se pëlqej. Ky standard tim, tani, sigurisht që dhe pushteti nuk është se ri rehat, bënd vedat, doktor profesorët që shkruajnë nga tastiera e rehatshme, apo nga divani, unë iftoj të bëjnë gjëra më të mira për këtë vënd, dhe jam plotësisht i hapur t'i ndjek nga pas, pa u bërë shumë pyetje. Do t'i japësh një përgjigje kryeministrit Rama që gjatë gjithë këtyre ditëve në daljet publike ka thënë se juve do t'ju mbetet turpi që po protestoni në një kohë lufte dhe që kur t'ju vi ose nëse do t'ju vinte realisht fatura energjisë elektrike me kosto reale të saj, çmimi i naftës do t'ju dukej si biberon. Kam vetëm një përgjigje për kohë lufte, familja ime e ka treguar çfarë bën, ndërkohë familja kryeministrit nuk e di a ka bërë ndonjë gjë. Unë jam strënip i një prej familjeve që ka shkrirë pasurinë dhe që ka qenë pjesëtare ngritjes flamurit në Vlorë. Unë nga anë e babait jam nip i dy gjyshërve që kanë luftuar dhe një dajo që ka rënë të shmorë pra dheun. Dhe nga familje gjyshës time, një familje që është unike në Shqipëri, e theme theksoj, që ka 5 dëshmorë. Është familja Limoj, e Vranishit Vlorës. Kështu që eftoj kryeministin të mos flasë për luft me mua, se në luft familja dhe fisimi ka treguar që a jep tja dheu. Faleminderit.